Unë jam Sheki Huseini. Mirë se erdhe në seancën e meditimit për qetësimin e vetvetes. Së pari, merë një pozicion të rehatshëm, pjesa e sipërme e trupit le të jetë drejt, dhe ti thjesht je prezent në tani dhe këtu. Ti nuk ke për të bërë asgjë tani, vetëm je prezent. Imagjinoje një shirit të padukshëm që është ngjitur në majën e kokës tënde dhe që të tërheq butësisht lart në mënyrë që të jesh drejt me pjesën e sipërme të trupit. Relaksoj shpatullat, lëshoj pak të poshtë, ndërsa duart lëri të pushojnë në prerin tëndë. Tani, sa për të dëgjon gongun, mbyll sytë. Relaksoje nofullën, kapakët e syve, relaksoje ballin dhe ndjeje trupin se si i tëri fillon të relaksohet. Ndjeje vendin ku je ulur ose shtrirë. Tani, përqëndroje vëmendjen në mesin e krahërorit, tek zemra jote. Shumë bukur. Ndjej në të butësi dhe mëshuri dhe dashuri. Thjesht percepto se çfarë ndjen aty. Kaq. Tani përqëndrohu me vëmendjen të rrjedha e frymës. Përqëndrohu në frymëmarrjen dhe frymënzirjen që rrjedh brenda dhe jashtë trupit. Dhe në heshtje, ndiqe me kujdes çdo frymëmarrje dhe çdo frymënzirje nga fillimi deri në fund. Ti merë frymë zjerë frimë dhe ndiqe nga fillimi deri në fund. Thank you.
përqëndrohu për sërit e zemrë jote, të mesi i krarorit, dhe ndjeje këndshëm, ndjenjën e mirënjohjes dhe dashurisë ndaj vetes. Dhe tani përshpëriti vetes në heshtje dhe ndjeje vërtetësinë e këtyre fjalëve. Unë kam mundësi të jem i kënaqur në çdo moment. Unë jam i sigurt dhe i mbrojtur. Paqja dhe dashuria qoftë gjithmonë në zemrën time. Përsëriti këto fjali disa herë dhe merri ato me një zemër të hapur dhe plot dashamirësi. Unë kam mundësi të jemi kënaqur në çdo moment. Unë jam i sigurt dhe i mbrojtur. Paqja dhe dashuria qoftë gjithmonë në zemrën time. Dhe nga dalë përsëriti në vazhdim në çdo fjalë të vetme. Unë kam mundësi të jem i kënaqur në çdo moment. Unë jam i sigurt dhe i mbrojtur. Paqja dhe dashuria qoftë gjithmonë në zemrën time. Tani përsëri i ktheu me vëmendjen tënde tek fryma jote dhe qëndro në këtë gjendje të këndshme dhe të dobishme për veten tënde. Vazhdo nga dalë të ndjenë se si fryma jote fillon të zotëroj dhe qetësoj. Ndërsa je duke marrë dhe nxjerrë frymë brenda dhe jashtë, fillojnë të lehtësohen dhe zbuten të gjitha llojet e frikarave, shqetësimet, lodhja, dhimbjet, lëndimet e tjerë. Lejo që frymëmarrja dhe frymënxjerrja të rrjedh lirshëm dhe me plot dashuri, pa sforcim dhe pa ndërhyrje. Fryma jote rrjedh qetë, lehtë dhe ti ndihesh komod.
lejoqe vëmendja të qëndroj të këfrima jote. Ti merë frim qetë, letë, dhe mendja që të sojtë, nërsa trupi relaksohet. Të kujtohet kur ishim të veqel, askush nuk në mësoj se si të përballemi me emocionet e vështira, negative. Ne kur nuk kemi mësuar për shembull të kuptojmë trishtimin ose zemërimin ton. Neve nuk në mësuan se si të lehtësojmë frikën, ankthin ose zhgënjimin. Në vend të kësaj, ne kemi mësuar të largojmë vëmendjen nga emocionet të tilla, ose t'i shmangim ato. Do me thanë, për mes sjelljes mëmpirëse të neutralizojmë, letësojmë emocionet e pakançme, të dhimshme, blokuese, do njëherë madje edhe për mes sjelljes agresive, shkatruese. Por pa marë parasysh se çfarë zakonesh kemi fituar si fëmi, tani si të rritur, ne mund të mësojmë të qetësojmë dhe rregullojmë veten tonë, mendimin e vëmendjes dhe meditimit. Përmes meditimit ne mësojmë si të kuptojmë dhe qetësojmë emocionet tona, si dhe të qetësojmë sistemin tonë nervor. Ne zhvillojmë dhe fuqizojmë pranimin e vetes dhe dëmshurin për veten. Ne mësojmë të pranojmë me qetësi dhe respekt ngjarjet që ndodhin, në vend që të largohemi prej tyre. Mendimin e meditimit mund të gjurmojmë lëndimet tek ne dhe të kujdesemi për shërimin e tyre. Pra në vend të ngushëllimit, shpërqendrimit, sjelljes së dëmshme, ne fillojmë të përdorim metodat e meditimit për qetësimin e vetes, të jemi të dashur dhe të butë me veten, dhe të lejojmë që paqja të kthehet në zemrat tona. Jepi vetes hapësirë për të ndjej dhe kohë për frymarrje dhe frymëzirje të thella, dhe bëhu ti vetë një burim i qetësisë pëmirëse dhe shëruese. Ti mundesh. Ti e din se ti mundesh. Mbuloje veten me fjalë qetësuese. Një lloj si rënja e gjetheve të vjeshtës që mbulon tokën rreth e përqark trungut, dhe kujtoj vetes se kjo vëmendje dhe dedikim për veten me këto fjalë qetësuese është e mjaftueshme dhe shëruese. Tani jemi nga fundi i meditimit. Ndjeje zemrën tënde me frymarrjen e radhës dhe mbushe me dashuri dhe mirësi. Me çdo frymëmarrje, mbushe zemrën edhe më tepër me dashuri dhe mirësi.
hapsirën ku je, tek vendi ku je ulur, ose shtrirë. Percepto tërë trupin, prezencën tënde në tani dhe këtu. Dhe sa po të dëgjon gongun, hapi sytë dhe mos haro se origjina e gëzimit është mirënjohja. Nuk është gëzimi që na bën mirënjohës, por është mirënjohja që na sjell gëzimin. 3, 2, 1. Dhe hapi sytë. Namaste. Nëse të ka pëlqyer ky meditim, atëherë shpërndaje edhe me të tjerët. Dhe mos haro se mirësia, kur ndahet me të tjerët, ajo shumë fishohet. Faleminderit që ekziston.